Kosovës, të klubit të futbolit Fush Kosova, e kemi përveç kushtrimit në studio nikosisht edhe Florent Saliu, mirë më njësë Florent, mirë më njësë. Mirë së gjitha. Falim deri që jesë bashku me neve sot. Falim deri t'juve për ftesën. Mirë më njësë Florent. Mirë më njësë. A ti për shumë të rrëmë. Që ju e një shok shumë të mirë, apo jo dhe ndyqni e për cilë një së cilën paracitjet klubit Zandës. Gjithmonë. Atëherë që sa ke fillu kështu me bo tifo për Fush Kosovën? Moj me thonë pi dikun pi vitit 2019, një 5-6 vjetë i kohë, që jom tifozë i zjartë edhe jom me knaci e bëj tifozërin për qytetin tonë, klubin e zemrës KFF Fush Kosovën. Para 2019, sa ke pas në i klub tjetër që ke bo tifo? Ju, për shemëll, e këmë ditë, ju më shku mi këshu loj kër ju më kam ma i vogëlë, po kështu me bo tifozëri jo. Nuk e qenë asë njërë në kuadrë të ndonjë prej tifo grupeve. Ta është e pa më por i vërtit. Kush po të nëzit ma shumë? Se besoj që ki edhe shumë shok atë. Ma shumë të qenë më javullnet pa më purat në gjemë të qytetit unë. Pa më purat të i falen dhe rëjnë nga zemra. Edhe që ata është shtylla që mu më japin me vazhdu me qatë tifozëri, me qatë vullnet. Nuk të ka shty kërkush me zora së kushtrimi, me të bo presion në gajlë, se kushtrimi shpesh dhe me bo këtu presion. Me kushën i kem shumë raportet e mira, e kom si vlo temin, kështu për fajton nuk ka kusha për atë asë njëherë. Asë shkaktar, asë fajtor. Po, vëmë duket, mund është me qenë shkaktar ose fajtor te për kushën. Jo, fajtor, mëj me thonë që jam, që i këmë shti edhe familjar të mi, më mirë me qëtë spërë. Me voti fëdha ta, që i kemi disa prej fotografive, sigurisht me familjarët tu, duke voti fëdha, apo pranë klubit, gjithmonë me Fush Kosovën, një ku janë edhe familjarët e tjerë. Në fakt, gunë gjemë, u lirë këtu në qëtem, po, shkaktarë dhe fajtori kryusur, tash që s'po muja dhe sone me hu pas një ndeshje, fatkecësht ndeshje dhe jemi tu i lujt në Lipjan, për shkak të mungesës së stadiumit i cili nuk i plëtson kriteret për Super League. Po, ja kom dhoni premtim që kur t'jemi në Super League, kemi me utu bashkë, ku do që bje ndeshja, po, po, na bje në tash me utu që do ndeshje jemi në Lipjan së bashku me një 30-50 tifos tjerë që i pare, dhe më thonë, prinë kë, të tjerët futën dalë nga dalë në tribin, është njëni prej djemve që neve e kemi kështu si krahë, edhe në momentit që i mungon diqka, asë në momentit që nuk njëhet mirë dikon, nuk njëhemi mirë asë na, jemi të lidhën shpirtnisht një mënyrë shumë interesantë, nuk e di është e pashtë në kemë një thonë një shumë të mirë, na nuk elëshojmë njën tjetër. Shumë mirë. Kështu janë pampurat në përgjësia, po? Gjithë. Gjithë pampurat. Të kam pritë mirë kërë e shku në klubë? Po, gjithmonë. Sare shkoj, oke që me thonë, e kalli. Atmosferi. Ishti, halo, ata bojnë tifë me zemër, po halo, unë e kom që mi shty, ata mi... Edhe pak mi dheza. Shumë mirë. Shumë mirë. Me zikurin, atmosfera nuk është edhe aqë mirë, ku nuk je aty mjë japë shpirësi. Êshtë e vërtit. Për këtë arsye, e kanë obligimet marë gjithë ka. Mëngjesa jam e ku do që vrejet, edhe thujnë Florent, hajde, se ti po na jep vullnet, e i fola po fitojnë. Mirë shumë, të kanë pritë po besoj mirë, edhe ti ke pritë mirë, i një shushni, apo jo? Keni gjithë shushni i familje tre, të pampurat. Me thonë, nuk jem shukë, po jem si familjes krejti kam sikur lozën. Nuk më imi dalu asë të një. Asë kushën, a? Asë kushën. Nëse dyshova që pedalon kushën, me qenë se i kemi disa fotografi këtu, ku, sigurisht janë edhe pampurat e tjerë, po i kemi edhe kushtrimin. Cële nështë ka që një prej ndeshjeve, që e ke marë masë shumë ti për zamrë, se e ke bu tifo masë shumë ti? Po, me modhja ka qenë ndeshja kunder Arberis, që jena shpollë dhe kampion, që atë këmë qojtë pak për emocionë, se pas nën vite, jena shpollë kampion, bile, së këmë besu asë që kam e marë momenti që këmë e qojtë, se këmë pritë asë vetë. A qojtë i kushtrimi? Kanë qojtë
Jo veç kurta, jo veç unë, po kejt kanë zërë. Më e më s'kallëzër që shkata, se gullëja që shkatë, vjetë më s'kallëzër. Se më s'u i kallëzër, se është në mojë. Kallëzër, kallëzër emocione që i kemi, se që ashtu është. Edhe bëhet shumë nervës, tash Superliga normalisht pak ma vështirë dhe ma probleme me fitu ose me nëzirë pikë. Po e kumë po që shumë nervës për bëhet, kështu që... Besoj që këtë intervjistë ka në vodë dhe lejtarë të strajnëri. Fitën e naj lojë se vëlloj dënë më në rejkë, ka të këthejmë të shvija, për dënë më në rejkë anë jetë. Florent, kush është një prej lojtarëve që masë shumë të i pëtë pëlqenë aktualisht të fushë Kosova? Tash, nësë zga bëj, qaj që edhe gollën e mramë që patëm në këndër drejtës Ivkić. Ivkić, po, është një transferiri, Sloven, ka ardhë në fushë Kosova dhe po, e ka shprej një simpatia dhe e ka po, e ku duhet... ku du të më nga prejkë neve, në pikën ma dëvë të në tungë, kështu që... Cëla është pika? Pika ma dëvë të jona, është Florence Alio. Kështë do që i ka punë të mirë me Florentin, i ka punë të mirë me krejqë që të në fushë Kosovës. Florentin është qelsi i qytetit. Qelsi i qytetit. Qytetit. Po, apo i shani tifos tjerë, ose apo i shani lojtar tjerë? Kushtimi, apo shumë? Kush e lypë? Kushtimi. Qele të poljë kushët që të menë njësit. Zgutëm e polja. Ja, së në zdi samën. Besoj që jenit kujtës shumë, edhe nuk kaloni ato limitet. Mënohë me apet në kësen ajteli, vëqë mënohë me me mojtë stabil. Me mu zbut paka, ose edhe të sharat mi pasë me të buta në kuadrë të asaj që ka të lejon edhe me buti, po. Po jo shumë të... Pa e ofendu pjesjet. Shumë të ofendime zakonisht të kemi në basketbol. E përsele dhe basketbolin, apo thjesht veç futbolin? Jum përkushtu veç, bilem të thujnë shpesh për spikëshur këto ferizojnë, këto tjera të thëmë, jum përkushtu veç të klubi zemrës, të pampurat edhe së du me lëshu deri sa... dhej sa jëm tifoz i flakt edhe dhej sa të kom jetë. Mirë, që që kemi aktualisht fushë Kosovën në performanca, kushtrim? Dëbët është, shumë dëbët, jashtë zakonisht dëbët. Por, ajo që ka nga bënive për me qëndru aty është qaj e dashnia që se cili prej nesh, tu i fillu për i Florentit në atë pusht, se cili e koni dashni shumë interesante nda i klubit. Nuk është... s'na interesant cilin vend është, asë që ishë po lumë futbol. Cilin vend është, ashtë dhe po më interesant? Në ketë në fundë është. Në rëndiqë në fundë. Edhe vullnetit së pëndalit asë të këtë. Jo, në asë të moment. Vullnetit edhe nëse pritaj me shkurën, diku në loj, zakonisht shtune, në vikend i kemi ndeshet, në telefonat e Florentit kam të premte nëse tajtën ma bënë, a kena me shkua, a kena me bërë. Po edhe është me mira që pëshilunjë vikend, ose në tira dhe dhe jëmë në shkollë, është që jo me mira që pëshilunjë ndeshet vikend. Edhe kur keni e kohë t'lirë krejt me shku, super. Êshtë ka gja keq, më duke të fërshkosova e fundit në tabel, ka gja sa me ranga super? Po, me qëtë rritëm, fatë këtë si është po. Qëka keni me bo mas nejmë në Florent? Kena me bo pak nervëz, sigurisht kena me bo pak nervëz, a Florent? A të shdjet. Po, qëtësuomi tani se. Këse jemi qëtë ku jemi konë në para një viti. Për kanë të një me bo tifo mas nejmë? Unë nuk e ndroje, të apë ndrojnë ekipina? Ju, asë njëherë. A ka e të tjera ekipet, basketbolit, apo ndë sportit tjetër? Ka klube, ka klube të volejbolit, basketbolit. I kemi edhe qikat nështë. I kemi edhe... Qikat api për krahne? Ta për qika, kusha e di që nuk shkën, po ata djemë tjerë, shkojnë dhe me rrasë, shkojnë ka dhejt. Unë e jo me ata djemë që shkojmë i përkra qika, donim përkra edhe ato. Qka për i bjenë tash nëse unë ljuj futbol, nëse më përkra kërkosha. Nuk është edhe veç atë problemi, po është problemi për shumë tek edhe tek infrastruktura. Për shumë kur të ljujnë vajzat klubit të volejbolit në përsala që zakonisht janë tribinat, janë dykatëshe edhe mundësia që me kushtet për Florentit janë pak ma problem. Ashtu është edhe në stadiumin e Lipjanit, duhet mu bo 3-4 persona, se majrët në e pomë të të mire në në Florentit sa me sa letë e nëgjitin në podium, po na nuk e dina atë farë teknike, dhe më tonë të mu bo bashkejt, me marë, me kapë,
me shku deri në katën e dytë, normalisht. Për atë arsye, shumë shpesh ja pamundson edhe mungesa e çasoj infrastrukturi, ja pamundson edhe ndeshjen me pa, me përcjell edhe me dhonë emocionin e ti, ashtu që është dhe në kësë, sepse dikur kur tifoz ndoshta e ka në atë farë pauze për nëj birë, ose për nëj ujë, ose diçka, nuk i len rahat kjo tifoz, më kuptar kjo është. Qa ju bënë? Po më hajde ma gjoll, ma gjoll, veznu. Edhe kjo, sigurisht që në timon edhe lojtarve aty, me kur ju njën juve të brorit, të i përkra, ju ja bullnet edhe zamra aty në. Më besa që kur këthejmi në Fushkësu, këthejmi me të tal zero zo. Dhe me full me telefon, me shkru. Shkua në zoni, a? Shkua në zoni, bile qëtash, kur kem nëm pak së mu ka shtirë, se si e për zërë fërveç, kur e kunder lopi që e patëm, atë i më ro në zero me zopetin, me poj s'kisha asë vëllum. Kushtrim kundërlapit, apo? Në kompleksën në këtë mushë. Kundërlapit, apo? Po, kundërlapit, jo, për s'kita shunë nuk mundi me dojtë. Me qëse edhe vetë jem... Edhe kjo është laf janë vetë. Edhe kundërlapit. Po, bile, te foto e por e kom të zogën që lunë për u 17-et. A, po, këtë, po. Ke, kur në korek nëse s'ga bëj, fatë lojnë kunder neve, thë ke te i tje jam qyshtë për kërë, thosh. Kur jam aty, e përkroj të zogën, po kur e kem lojnë atje me klubin e zemrës. Normalja është se mund është me ndru klubin e zemrës, veç shka këtë zogën, të zogën, nesër vjen të klubin e zemrës, qka me bota? Po të zogën ashtë alem, nesër ketë të buzi. Me qaj se jak mbo një ftes. A jak i bo një ftes, a? Thëm, i thash hajde, thash të këshim. Ku i djetë, po? A po i marjen, a pjungojnë këta të klubit? Menagjerat e klubit Rajneri. Këto angojnë ma shumë, këto e dojnë ma shumë. Nuk ka ndeshje që së përfundën pa u afru të paktën kryet Rajneri, ose disa pe lojtarëve matë vjetër që janë në klub. Mjadhon respektin se pëm duket. Ata vinë edhe me mjadhon respektin e dashni, po energjin që e shpërndohen Florentin në tribunë, dhe jo vesh në tribunë, po ku dhe që është edhe qëtën që të rrëth, e ka një farë energjie, një farë rrethi, shumë interesant, shumë pozitiv është, jashtë zakonisht. Tregoj ma herë, Florenti, që është, sigurisht një kosisht është edhe në shkollë, ku je në shkollë, në cilën klasë? Në Fyrbësi Lejmani, vitin e dytë që tashëm, vitin e dytë që tashëm. Mirë shumë, po qësh po e presin shokët dhe shoqët, qësh e komentojnë, sa e përkrahen, a vinë dhe ata bashkë me ty, a jënë pjesë e pampurave? Ko do që vinë, po për klasëve tjera, për shemëll, jo për klasëve tjera, po... Për shkollës, po? Për klasëve, për shemëll, që jënë, ko, po qatë klasë ko jëmone, jënë gjysa jënë me trejëshën, gjysa jënë me lopin. Paske kundërshtar aty? Shumë paske kundërshtar. Mesë bëj krejtë mua vete, vojët, jashtë mësimit, veç për... Tifo klubet. Shumë e vërtit. A ka të pejës, a veç trepqës? Pejës ka, po nuk e di si më hi më abet. Po bojnë zhurë shumë. Po ata trepqëa dhe peja në klasa, po kanë problem kështë me trepqët? Se di si këmë pas njërë. Si ke pas njërë, shpresohëm që nuk kanë më u shfaqë këto probleme që i me pa për nëse kranit edhe në shkollë. Që me pas problem, më ne kam me një shëk është i lapit, Ju mujna, bre, dhe nasa. Ju mujna. Këthejat, gjithë që është këthëse. Mirë, bësoj të bëtë një atmosferë shumë e mire dhe në shkollë. Je kështu aktive dhe në shkollë, e nëzit atmosferat, shpëndon energji pozitive dhe në klasë? Në shkollë, me qëj si, kur jem me në nërë, nuk bëj shumë... Nuk një është. Alakom, nuk e shoj, veç... Kërë të përshinë me zotë, ja njësë me kënu kongë të Fushkësovë, se bëjt diqka, pa posë e la. Cëllat kongë i ka Fushkësova? E ka një të dua. Të dua për gjithë mund, po. Edhe shumë momente, edhe shumë kujtime, edhe kur të jeshtë, më zhitë shumë e në velinje me kërkojtë, që kjo është.
Ka plot, po s'pëm kujtuam për momentin. Herët është për mikin. Herët është për mikin. Herët është për mikin. Herët është ndeshet nuk zhvillohen më njës. Jo, stërvitit nashta ndeshet jo pak ma. Këtu kemi dhe disa prej aksesorve, po i qojmë. O, hajde, Florenta, po na i tregon. Të zemrës, a ki ndo një dhurat, prej ndo një prej lojtarve? Po, që kjo e Majica më ka thonë, ne ish lejtare i one, që ka lu për Fushkosovën Milot Bujev, që e cilin e përshëndes shumë. Po, është një moment, po fletë për qëta, po? Po. Që? Ku është tash? Ku e Miloti? Miloti e kalon kretë, më duke. Miloti është veç në kodrë të fëzërista, veç të përbën, se kështë me sport shokë i punës, që shumë më kalë zënaj shokë i punës të e këmëllonë. Mirë, tjetër? Qëtu? E këto i këmë bo... Për çka të vinë qëtu ma sportit, regam? Për ushtrime... Fizioterapi që i vë? Pa. Për fizioterapi? Pa. Edhe, tani? Me qesimën e dhe i këmë bo këtu me lëngë, për me për. Nësër, bëj ushtrime, gjithë i vëna, ja për din. I ki shpesh ushtrimet, sa shpesh shko në... Po, për shemëll, qesët e këmë pa ujës për ushtrime, ta është nesër, kësmet, ja filloj. Linë, cekët që edhe në këto... ushtrimet në fizioterapie dhe shumë gjana tjera, pavarësisht situatës ekonomike që familja e ka, gjithmonë ka njerëz vajza dhe djemë shumë të mirë të qytetit që ndimoj në edhe në atë aspekt, edhe nuk o shanca të rike diçka mi ungu Florentit. Sa të ka ndimu edhe klubi Pampurave dhe vetë klubi i futbolit Fushkosova, me qenë se e një prej personave më aktiv në kuadrë të klubit? Fushkosova dhe Pampurat dhe kryesia më ka ndimu gjithë më nësarë, këmë pas nevoj si për shkollë, si për terapi gjithë, si për operacion. Sërë këmë posë nevoj, këmë posë gjithë over. Jo veç Pampurë, po këjtë klubin e Fushkosovës. Kushtrim? Bile në fakt ka kalu edhe përtej komunës e Fushkosovës, para një ose dy jave, më ka shu një vajzë prej një kompanije, edhe e kishë po edhe kroniken që e kemi pregadit atëherë për hapat e partë Florentit, edhe po dhurojnë, qoftë shuma të parave, qoftë mundësi të fizioterapisë, ose diçka qa do që i mungon Florentit, e kom po që besime është fitu jashtë zakonisht shumë, sepse se cili prej tifozve, se cili prej personave në komunën në Fushkosovës, është jashtë zakonisht transparent, si dhe mësë të këpuna e Florentit, jo për me të regu punën ose shumën e parave, ose diçka tjilë, por vetëm dimesa që i bëhet është mjaftu shumë për me fitu besimin të këtë tjere, pra ndaj është shumë knatësi e madhe kër Florenti ka dalë jo vetëm prej komunës Fushkosovës, jo vetëm prej Prishtinës, po unë mujë me thonë lirisht që këtë Kosova e një Florenti Salion edhe këtë Kosova besoj që shdosh më një krenar me vullnetin që Florenti edhe të tamire, në më thonë nona e Florentit e ka, sepse sfidat janë jashtëzakonisht më dhajas, në gjendje tonë lemë, në gjendje në Florentit, pra ndaj, po, shumë mirë, është përqatar që ajo energjia që neve në mbonë kështu. Florent, falimderit shumë, po falimderojmë edhe familjen tënde që të kanë cilë direktu, të urojmë